Bismillahirrahmanirrahim. Për para se më përgjigj pyetjeve, atëherë më lejoni të bëj një prezantim rreth kësaj çështje. Në Shkodër, kur japim ligjërata nëpër xhamitë e ndryshme, nuk I zgjasim ligjëratat më shumë se sa 20 deri 25 minuta. Kurse këtu jashtë Shkodrës, hoxhallarët, sidomos hoxhallarët e Maqedonisë dhe të Kosovës, kur marrin biseda, ka 50 minuta, 60 minuta, 1 orë gjys, 1 orë 15 minuta. Edhe me u thanë të drejtën, unë habitem, thamë subhanallah, si flasim kaq shumë. Jo pse s'ban me fol kaq shumë, mirë po hub efektiviteti, hub aftësia e të përqendruarit dhe të njekjes hoxhës. Me pedagogjim mësimore, deri në 20 minuta, nxënësi është I vëmendshëm, mas 20 minutash bjen përqindja e vëmendjes. Si rezultat, mas 10 minutash, mas 20 orët, mas 40 minutash, me fjalë vjen, mëson diçka, po harron se çka keni në fillim. Dhe duke u nis prej kësaj pedagogjie, gjatë këtyre viteve që më ka mësu Allahu subhanahu wa taala, me majt ligjërata, bëmi pyet vëllezërit e Shkodrës 22 minuta, 23, 25 minuta, 28 minuta, 31 minuta, 20 minuta, nuk I kam kalu kur. Pra, është diçka rrallë për mu me dënë dhe me folë 50 minuta, ose 40 minuta, si mu bëjt qameti për mu. Pika e dytë, përsërin në për ligjërata, kur majmë ligjërata në Shkodër, nuk e ka pas atë shëndës, ose atë drejt deri mësat me mba pyetje. S'kam lënë kërken për të bë pyetje. Pse? Hoxhallarët e vjetër kanë thënë, nuk kam dhënë pyetje, nuk kam dhënë fetva, po dëshmu për mu 70 persona se jam I aftë për atë punë. Hoxhallarët e vjetër. Hoxhallarët e dietar e gjenatave të para të muslimanëve. Me diturinë e tyre, me përkushtimin e tyne, me devotshmërinë e tyne, dhe me mësuesat që kanë pas ata, nuk kanë dhënë fetva pa dëshmu 70 persona. Pa na, që s'kena as punët e tyne, as devotshmërinë e tyne, as mësuesat si I kanë pas ata, dhe as diturinë e tyne, Allahi është pa edukat, ndoshta me marrë përsipër, me dhënë fetva njerëzve dhe me kthy gjallë. Është transmetuar për gjeneratave të para të muslimanëve. Se kanë thënë, dikush jep fetva sot për në atë kohë, gjenerata e tabiinëve. Për dikush jep fetva sot, është më meritor me hyrë në burg se sa me dal edhe me dhënë fetva njerëzve. E kanë thënë për atë kohë, kurse për sot, ndoshta ata që japin fetva tan duhet me hyrë në burg. Se janë pa aftë për dhënë fetva. E treta, përsëri për gjeneratave të para të muslimanëve. Është transmetuar se ai që jep fetva shet ahiretin e tij për dynjan e tjetrit. Ai që jep fetva shet ahiretin e tij për dynjan e tjetrit. Se tjetri vjen e pyet për dynjan e vet, për materialin e vet, kurse jep fetva ndoshta gaban, ndoshta gaban, edhe e hub xhenetin, fiton zemrimin e Allahut subhanahu wa taala. Me një fjalë njeriu mund ta fitojë zemrimin e Allahut dhe me një fjalë ndoshta mund ta fitojnë shpërblimin dhe sevapin e Zotit subhanahu wa taala. Prandaj dhënia fetva, më I guximshmi me dhënë fetva është më I guximshmi me depërtuar nxerr xhenemit. Më I guximshmi me dhënë fetva, pa dituni, është më I guximshmi me u djeg nxerrin e xhenemit. Duke u nisë për këtyre parimeve, unë, si hoxhi I ri, I pa përvoj, nuk pranej me dhanë fetva në Shkodër. Këtu u dhuna pak nusht. Dhe, me gjithate, e lusë Allahu subhanahu wa ta'ala, me mba të gudzim shumë, me thanë nuk e di. Pra që nuk e di, jo vetëm për që nuk e di, por që nuk jam I sigurt
Prandaj pata nevojë që me kanë një përgjithësor këtu por thjesht më ndihmu por si duket konik. Edhe hoç Ismaili. Edhe hoç. Bismillah. Allahu na fal. Çe që edhe ne hoç këtu. Thuat. Por na hoç. Mirë, vazhdo. Për ju është mirë, po për mu këtu s'është mirë. Po pyet vllau Petriti, po thot që cilat janë ata sekrete që nuk duhet me i shpalos burri, por gjithashtu kjo gjë nuk vlen vetëm për burrin, vlen edhe për gruan. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Inna min asharri an-nasi 'inda Allahi manzilatan yawm al-qiyamah ar-rajul yufdi ila imra'atihi aw tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Njeriu me pozitën më të keqe tek Allahu ditën e gjykimit është ai burr i cili i afrohet gruas së vet dhe gruaja i afrohet atij dhe manena ditën e nesërme ose mos i që kryen kontaktin e përhapat sekret. Pra si për burrin, si për gruan është haram me zbulu pa përdorur në mënyrë alegorike sekretet e dhomës së gjumit. Sekretet e dhomës së gjumit si për burrin, si për gruan është haram me i zbulu këta sekrete me hadith profetit Muhammed. Një diçka tjetër që është haram me zbulu ndoshta disa sekrete ose tmeta të bashkëshortes. Dhe këtë gjë po e ilustroj me një shembull. Tregohet që një prej hoxhallarëve, njerëzve ditën të devotshëm, të dalluar, është hap fjala në lagje, sikur don me nda bashkëshorten e vet. Dhe një person i interesuar me e marrë atë gru, ndoshta se ka kanë re, ndoshta se ka kanë, kush e di çfarë. Është afruar dhe i ka thënë hoç, kam dëgjuar se dhe me e da gruan, pse dhe me e da? Çka ke punë ti me gruan e huaj? Ajo zhurë jam. S'ke punë ti. Fali ka thënë ashtu. Masi e ka da, dhe është shkurt prej saj, ka shku përse i njëjti person tek hoxha, edhe ka thënë, hoq të shi e dave, apo më tregon pse e dave? I ka thënë që kam punën me gruan e huaj. Ashtë që, shpresoj që inshallah keni marrë në fakit. Këtë pyetje nuk e kujtoj dispozitën e kësaj pyetje, kështu që ma bani halal, nuk e di. Por nuk. Allah shpërblet. U fol shumë për namazin e natës dhe vlerën e tina. A ka mundësi njeriu që mas faljes vitrit me po falje edhe namazit natës? Ku është e hoxha që foli për namazin e natës para? Ai hoxha që tregoi ku çështi? Iku. Atëra mund të shpytje në emër të sel. Po pyet vllai për namazin e natës se u fal shumë. Në realitet foli hoxh Unesi. Apo jo? Hoxh Unesi tregoi një hadith të Abdullah ibn Abbasit radiallahu anhu, të cilin e transmeton Imam Bukhariu në librin e tij Adabul Mufrad, ku një person ka dashur me lyp një vajzë dhe nuk ja ka dhënë. Mondina kur është martu një herë tjetër, kur është martu me një person tjetër, ky e ka mbyt atë vajzë. Mondina ka shku tek Abdullah ibn Abbasi dhe i ka thënë që a ka tobe për mu, i ka thënë a kina në gjallë, i ka thënë ja. Në transmetimin e Imam Bukhariut nuk është përmend namazi i natës. Në transmetimin e Imam Bukhariut është përmend tub ila Allahi wa taqarrab ilayhi mastata'ta, pënoju Allahut dhe afroju atij sa të kesh mundësi. Me ibadetet përgjithshme. Në transmetimin e Imam Bukhariut nuk është përmend falja e namazit të natës. E bana këtë serim, i kërkoj hallak horc se pra derisa me ditë që më fal është këtu që të na ndëgjojnë. Ai nuk është prezent në asnjë mënyrë, nuk më takon mua me kundërshtu, vetëm thjesht unë po korrigjoj ose po saktësoj përkthejimin e hadithit. Nuk më takon, po them edhe një herë me përmirësu hoxhën. Gjithë respektet për të. Por hadithi është afroju tek pandoju tek Allahu dhe afroju atij sa të kesh mundësi. Nuk është përmend namazi i natës. Kjo është pika parë. Që
derisa me tërheq prej tij. Pikën e dytë. Namazi i natës është sunnet që namazi i fundit i natës me kenë vitri. Është sunnet e pëlqyeshme që namazi i fundit i natës me kenë vitër. Por a ban me falë mas vitrit namaz natë? Ban. Por e pëlqyeshme është me kenë namazi vitrit. Ka thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam: "Ij'alu akhira salatikum bil-lejli witra." Bane namazin e fundit që të falni tek vitër. Ky hadithi profetit Muhammed ka lanë me kuptu, që është e pëlqyeshme që namazin e fundit me pas vitrin. Është transmetu prej profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam se mas namazit vitrit nga një herë i ka falë 2 rekat sunet nejun. Mas namazit vitrit nga një herë i ka falë 2 rekat sunet nejun. Pra e ka vërtetu faktin që lejohet me falë namaz vullnetar, namaz natet, mas namazit vitrit. Është e lejume, por e mirë është që fundi me kenë namaz vitrit. Abdullah ibn Qais ka shku dhe ka pyet Aishën radiallahu anha. I ka bërë 3 pyetje. I ka thënë: kur është falë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam namazin e vitrit? Në fillim të natës apo në fund të natës? I ka thënë Aisha radiallahu anha, të gjithë natën. Ka pas raste që ka falë namazin e vitit në fillim të natës, ka pas raste që ka falë namazin e vitit në fund të natës. Që let me kuptu që lejohet namazi i vitit mu falë edhe mas jacije, mas sunetet të jacijis, para se mëra me vjet. Por nëse të del gjumi dhe je sigur dhe qohesh zakonisht para sabahut, me shty namazin e vitit dhe namazin e natës në fund. Aisha radiallahu anha ka thënë, profeti Muhammed ka pas rasti që ka falë namazin e vitit në fillim të natës, ka pas rasti që ka falë namazin e vitit në fund natës. Pra ka lëmë me kuptu që ki hapsin kur do mund ta falish. Abdullah ibn al-Qais ka thënë: "Elhamdulillahi alladhi ja'ala fil amri sa'a." E falenderoj Allahun që ka bë hapsin dhe lehtësim në fe. Elhamdulillah që na ka dhënë hapsin. Pyetjen e dytë. I ka thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam gjatë namazit të natës, a ka lexuar me za apo pa za? I ka thënë Aisha radiallahu anha, ka pas rasti që profeti Muhammed namazin e natës e ka falë me za, ka pas rasti që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam namazin e natës edhe vitrin e ka falë pa za. Përsëri ka thënë: falenderoj Allahun që ka bërë hapësim dhe lehtësim në fe. Pyetja e tretë. I ka thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur ka qenë i papastërt gjunub. Termin gjunub besoj që e kuptoni, nëse përkthejmë shqip, pa përkthejmë i papastërt. A ka ra me fjet para se mula apo është la dhe ka ra me fjet? Ka thënë Aisha radiallahu anha, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam nganjëherë ulate, merrte gusël dhe bite me fjet, nganjëherë merrte abdest, jo gusël dhe bite me fjet. Pra mos me fjet pa u pastru, qoftë me gusël, nëse për x arsye nuk e mundsi, atëherë mos paku merr abdest. Mundet me pyet dikush më thon, po që vlen e abdest? Unë me atë abdest a mund të fali namaz? Jo. Nuk mund të falish namaz. Për shkak se ti ke obligim me marr gusël. Mirë po me e paksuat rëndësën e kësaj papastërtie. Dhe me fitu dy gjana. Gjana e parë, me lajket e mëshirës nuk i afrohen gjunubit. E dyta, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka qenë sunneti pejgamberit që para se mëra me fjet ka marr abdest dhe ka thënë: "Men bata tahiran bata fi shi'arihi malak." Kush bjen me fjet me abdest i pastër, një melek prej melekëve të Allahut qëndron me të dhe bën dua për të. Kërkon falje për të. Pra për ta fituar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam këtë vlerë, nganjëherë ka marr abdest dhe ka ra me fjet dhe ka vunu guslin, nganjëherë është la dhe mos larjes, mos guslit ka fjet. Jene me hadisin që përmendët për një grua që e rën pasurinë, derin, dhe është të razime buri me vetë. Po. I thuhet që Zjedh për dyve gjenetit të mu. a vlen kjo për një grua që nuk ka mbulesë.
dhe kur shkon obligimi I burrit për ta sugjeru, për me udhëzu dhe obligimin e mos bashkëpunimit të pashatës. Allahu drejt. Ordu. Ordu, po. Hadithin fillim që e përmende. Po. El-Wadud. Po. El-Waduda ka si misqarim pak më shumë. El-Walud që ka aftësi e lindjes. Që mundet me lind, po mundet me pyet dikush, po si me marr në vesh, a është zoja me lind apo s'është zoja me lind? Aja gru. Merret vesh nëpërmjet farefisit saj, në farefisin e saj ka nana. A ka pas ndonjë gru të pa aft për të lind? Mos ka ndonjë genealogji, mos ka ndonjë gen të tillë që s'mundet me lind, nëse I ka antart e familjes të shnosht, atëherë gjasat është që me kenë e shnosht, inshallah. Më banë halal, Allah është përblesë. Disa hadithe pyet vllai, disa hadithe që tregojnë se instrumentet muzikore janë haram. Hadithi më I drejt për drejt që vërteton faktin se instrumentet veglat muzikore janë haram është hadithi që e transmeton Imam Bukhariu radiallahu anhu, ku thot se la yakunanna fi ummati aqwamun yastahilluna al-hirra wal-harira wal-khamra wal-ma'azif. Ka me ardhë në ummetin tem disa njerëz që kanë për të bërë halal. Kanë për të ardhë në ummetin tem disa njerëz që kanë për ta leju. Do të thotë që në origjinë janë haram, po. Dhe ka përmend prej tyne me nafshin, zinan, alkoholin, edhe ka përmend edhe veglat muzikore. I ky hadith e transmeton Imam Bukhariu radiallahu anhu, jo ashtu si që transmeton hadithe tjera me vargun e transmetuesve të plot. Ky hadith tek Imam Bukhariu është el-muallaq. Termi el-muallaq nën kupton që ka shkputje mes Bukhariut dhe e ka shkput Bukhariu atë fillimin e hadithit, fillimin e transmetimit të hadithit. Mirë, po hadithi është transmetuar me rrugë të tjera transmetimit, hadithi, teksti është transmetuar me rrugë të tjera transmetimit, që ka lënë me nënkuptuar që ky hadith ka varg transmetimit të plot dhe të saktë dhe dietarët e ndryshëm të hadithit. Këtë hadith tek Imam Bukhariu që e ka përmend në mënyrë të shkurtuar vargun e transmetuesve, meqense është përmend nëpër transmetime të tjera me varg të transmetuar të plot, me varg transmetuesish të plot, hadithi është I saktë, kanë për të ardhur në ummetin tem disa njerëz që kanë për t'i bërë haram veglat muzikore. Ky është argumenti, një argument të besoj që është I mjaftueshëm që tregon se është haram, që tregon se janë të ndaluara. Ka dhe argumente tjera për Kuranit famlar në mënyrë indirekte, po mjaftona me këtë hadith. Definicioni I haramit I pranuar nga të gjithë dietarët. Ku mund të lexoj më shumë për këtë? Definicioni I haramit. Ku mund të lexosh më shumë për këtë? Me të thënë drejtën, nuk kam njohuri për literaturën shqipe fart. Nuk e njeh literaturën shqipe fart. Si rezultat, nuk mundem me të orientu, por ai vllai që shet libra, që ka ardhur për Gjermani dhe shet libra, ai mundet me të orientu se cilat janë librat që mund të flasin për çështjen e haramit dhe të halalit dhe në këtë fushë. Kurse për sa I përket definicionit të haramit, haram është një vepër të cilën një fjalë, një vepër ose një mendim, të cilën Allahu subhanahu wa taala ose profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar në mënyrë kategorike, dhe ndoshta mund të ketë përcaktuar ndonjë dënim në këtë dynja ose në ahiret. Ka raste që një haram është përcaktuar dhe dënimi për të në këtë dynja ose në ahiret. Një vepër e cila është ndaluar në mënyrë kategorike prej Allahut subhanahu wa taala ose prej profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam është haram. Nuk e di a është e qartë inshallah.
Urna. Para përmendet se pejgamberi selam pas vitrit ka falur 2 rekat sunet na jon. po si do të thonë ka qenë i mbështetur apo ka qenë kështu i ulur si unë tash. Po. Si qeni ju? Kështu, thonë jo i mbështetur. Se faktikisht ka hoxhallar që thënë është sunet kur jemi 3 gra herët me fal vitrit. Se pejgamberi selam e ka fal vitrit. Në ultim po. Po. Tash ne aty nuk jemi kështu të ulur, po jemi, do të thonë të ulur. Po edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam mi deve nuk ka keni ulën kështu si ti apo? Po, ama tash po flet tek kjo tjetra për një shtëpi. A lejohet kjo edhe nëse je shumë i lodhur, je i mbështetur? Xhamalla përsëri pyetjen inshallah. Po pyet vllai që a lejohet me fal vitrin najon? A lejohet me fal sunetet najon? Apo jo? Apo jo? Ullur, pra unë mund t'i fali edhe në karrige, në këtë pozicion, Allahu Akbar, por mund të falem edhe ashtu si qeti. Mund të falem edhe i ullur në një divan ose në një poltran ose në një karrige, i ullur konsiderohur, guxohem më falem. Tash çështja e të falurit najon. Sunnetet lejohet me i fal najon. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na ka treguar që lejohet me u fal najon, mirë po me gjysën e sevapeve. Me gjysën e sevapeve. Kurse farzin nuk lejohet me fal najon vetëm nëse i smur dhe smundesh me qendrën kam. Farzi është kusht prej kushteve të namazit. Farz me qendrën kam. Kurse suneti nuk është kusht me qendrën kam, lejohet me u fal sunetin najon, mirë po me gjysën e sevapeve. Kurse vitri ka debat mes dietarëve që është vajxhib apo është sunet. Nëse thojmë që është sunet, siç kanë thënë shumica dietarëve, atëherë lejohet me u fal najon. Kurse nëse thojmë se është vajxhib, siç kanë thënë dietarët e mëdhëbit Hanefi, atëherë duhesh me qendrën kam. Është e qartë inshallah. Dëgjoj për hadithin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që ka thonë në shtëpi ku ndohet suratën Bekare 3 ditë nuk hin shejtani, në më thonë atë shtëpi. Mi po, a hin këtu në më thonë allaja nëse më dëgjohet, apo vetëm do të lexohet? Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë që në shtëpi që lexohet surja El-Bekare. Dhe normalisht në kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk kanë këto mjetet që ekzistojnë në sot, por vetë besimtari musliman i ka lexuar. Edhe normalisht i ka fituar shpërblimin e Zotit subhanahu wa ta'ala. Me përsëri pyetjet po. Po pyet vllai që leximi i surës El-Bekare në shtëpi e largon shejtanin. Pyetja është se a vetëm a mjafton që me vu kasetofonin ose kompjuterin ose telefonin dhe me u lexu surja edhe pse nuk e ndin kush. Ti e vën edhe në punë ndoshta. Dhe gjatë ditës lexohet në shtëpi surja El-Bekare. Lexohet në shtëpi surja El-Bekare. Po kërkosh nuk ka shtëpi, se njerëzit e shtëpisë mund të jenë në punë. Po them që në kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi Muhammed normalisht që ka thënë me u lexu. Dhe nëse lexohet, arrihet sevapi, arrihet shpërblimi, shejtani largohet. Mirë po, qëllimi i profetit Muhammed normalisht ka qenë që edhe vetë personi duke lexu Kur'an fiton imunitetin dhe mbrojtjen e Allahut subhanahu wa taala prej shejtanit. Po ti e lexon surën e vendos surën në shtëpi dhe lexohet në shtëpi surja El-Bekare dhe shtëpia është e mbrojtur. Mirë po ti si person ki hupat begatin, atë bereqetin, atë mirësin, atë sevapin e të lexuarit Kur'an. Kështu që mendoj se duhesh më mundu edhe vetë personi me e lexu. Arrihet mirësia edhe vetëm duke u lexu nëpërmjet aparaturës. Por edhe vetë besimtari musliman nuk duhet më mjaftu me një aparaturë, por duhet vetë me lexu, për shkak se leximi i Kur'anit është prej shkaqeve të begatisë, mirësisë, sevapeve, të mbrojtjes së Allah, të mbron Allahu subhanahu wa taala prej shejtanit. Urna. Stari pyetje, një motër muslimanit ose këtë dunja nuk ka fëmijë. Po. Në dunja çish do të shkon. Si do të shkojnë kjo motër muslimane në ahiret? Pra,
dëshiron me pyet, a mund të ketë fëmijë në ahiret apo Këtë dynja nuk ka. po? Pyetja është që a do të ketë fëmijë, a është e mundur që me pas fëmijë në ahiret? Vëllau pa pyet që nëse një motër muslimane nuk ka arrit me bë fëmijë këtë dynja, për shkak të një smundje, për shkak të një x arsye. Në xhennet shpresojmë me shpërbly Allahu me xhennet. Se në xhennem nuk i duan gjë. Shpresojmë që me shpërbly Allahu me xhennet. A mund të ketë fëmijë kjo grua në xhennet? Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë që Allahu subhanahu wa taala në xhennet ka përgatit ma la aynun ra'at, çka syni se ka pa, wala udhunun sami'at, veshi nuk e ka ndëgju, wa ma khatara ala qalbi bashar, dhe mendja s'ja ka marrë. Fëmijët ja merr mendja. Inshallah ka për t'jallë për Zoti subhanahu wa taala. Edhe 4 minuta. Shkullja. Urdhë. Basi që jemi këtu në këtë temën e motrave të cilët Allahu xhallahu nuk e fëmijë. Ju e përmendet para se diçka kur të shikon dikush me u martu me dikant, me pa edhe mundësinë të lindurit fëmijë. Po. A ekziston këtu një dozë lloj diskriminimi kundrejt tine femrave, edhe pse është saktimi i Allahut që ato mos kenë fëmijë? Jo. Në Islam nuk ka diskriminim dhe nuk duhet me ekzistu diskriminimi. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka pëlqy që fëmia ka pëlqy që familja e besimtarit me pas fëmijë dhe me pas trashëgimtar. Por nuk ka lënë me kuptu që se nuk bën më u martu ose nëse s'ka fëmijë nuk mund të jetohet. Fëmia është një prej qëllimeve të martesës. Ndoshta Allahu subhanahu wa taala të sprovon dhe mos me dhe nuk të fal fëmijë. Ndoshta Allahu subhanahu wa taala të sprovon dhe nuk të fal fëmijë. Vetë Zotni sallallahu alaihi wasallam nuk ka pas fëmijë vetëm me Khatijën ka pas fëmijë ai Zotni sallallahu alaihi wasallam. Ma asnjë prej grave të tjera, edhe me Maria, që ja ka adhuru udhëheci i Egjiptit. Kurse me gratë tjera, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk ka pas fëmijë. Dhe megjithatë, nuk është prish harmonia, nuk është diskriminu gruaja, është respektu, është ndëru dhe Islami e ka ndëru gruan në të gjitha statuset e saj. Islami e ka ndëru gruan në të gjitha statuset e saj. Kur është vajzë, ai prind që edukon vajza, fiton xhenetin e Zotit. Kur është nan, xheneti është në kamp të nanës. Kur është bashkëshorte, përsëri je përgjegjës për mbrojtjen dhe për respektimin dhe për wa'ashiruhunna bil ma'ruf, silluni me ta në mënyrën më të mirë. Ka urdhëruar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe i ka këshilluar, ju këshilloj juve që të silleni mirë me gratë. Ju këshilloj juve që të silleni mirë me gratë. Pra Allahu subhanahu wa taala ka urdhëruar mos sjell mirë me gratë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar dhe është sjell vetë mirë me gratë. Ka dhënë edhe shembullin e tij praktik. Kështu që nuk mendoj që ka diskriminim. Islami e ka ndëruar dhe ka mbrojtur dhe ka respektuar gruan në të gjitha fazat ose etapat ose statuset e saj. Mirë po, nëse du t'i jepet e drejta një besimtarit me zgjell, nëse du t'i jepet e drejta një besimtarit me zgjell, një gru që e ka dëshmu vetën se mund lindin, dhe një gru që nuk e ka dëshmu vetën se nuk mund lindin, ma pëlqyeshme është me marë. Por edhe kundërta, nëse burri ka një smundje ose ka një problem dhe gratë nuk afrohen drejt tij, a do të thotë se po e diskriminojnë atë burr? Jo. Sprovë për Allahu subhanahu wa taala. Pra është reciproke. Është reciproke çështja e të kanonit shëndosh. Është reciproke çështja e të kanonit shëndosh. A ban që dhe pak më lidh me një pyetje të vogël. Pasi? Misi është urdhën i Allahut në këtë drejtim. A ka mundësi para se mu feju trit, me shku të mjeku, me nënçtru kontrolës mjekësore, me vlerësu, se a lindin apo s'lindin. Në kohën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, këto mundësi s'kanë qenë. Mirë po sot janë.
A ka drejt muslimani për shembull një apo kusht si qika si djali. Një apo kusht njëri tjetrit. Nuk e di a ka të drejt me ja kushtëzu, inshallah ta'ala do të pyesim dhe do të interesojmë. Më vonë Allah, nuk e di. Allah ju shpërblet. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.